S'janë pushtet, Ja, dhe pse s'ka me ka tri seanca VIP. Po, 10.000 ulëse një skuadër e Brazilit. Po jo, që ai zotnia e din që shpërdohet. Ta janë fajtor, po do të bëjmë 50.000 ulëse stadionit, ja shumë sigur Po ulëse. Qysh ka njerëz që marrin VIP ka 3-4 ulëse? Dëgjoje trajnerin. Unë mendoj që këtu është problemi. Bëjeni një me Bëni stadion me 50.000 ulëse, edhe ju garantoj kejt deputetëve kena me bo vende ato me emra edhe keni More, more 100, ulëse shikoni, VIP. VIP. Deputeti nuk është bash me u gjujt kaq kollaj, apo kuptoni? Se deputeti duhet me, edhe deputeti duhet me jo që mi kuptu pikërisht. Jo, këto sende. Krakis për na dhimën që këtë privilegj nuk e keni besoni. Kemi mjaftueshëm privilegje tjera si Asnjë. deputet. Ku janë ato privilegje? po, Unë, Jo, kanë. S'ka jo, s'ka zyre, as flasin njerëz për zyre, për meditje, s'ekzistojnë ato. Unë do me thonë deputetet jo, Meditjet i S'ka keni. meditje, Meditjet jo. i keni, si si keni. Jo, Deputet. Seanca, se keni me s'ka as, për asnjë seancë nuk ka E meditje. keni nga një asistent? Duhet, ka një asistent, po, duhet më thonë kjo, po unë për shembull Ama s'kam nga një marrë- zyre se s'kam keni, marrë se ende për unë mendoj këtë që e mandat. meritoni nga një zyre. Po, janë Se aty në parapame zyre me ta ligj. shihni Kosovën. Shiko, shiko, ligji parasheh. 1, 2, 3, kena me ta bëni me ditje gati. Jo, s'ka me ditje, se plot njerëz kanë met në atë mjegullën që ka ekzistu ma herët, prej 2023 nuk ka me ditje. Shko 100 herë në parlament, asnjë cent nuk e ki. Po kjo që ka lajmi mirë atë. Më ditë kështu po që- po dhe e kanë inkorporuar në rrogë. Nuk është që Jo, ka rrit rroga, jo, ka rrit rroga rroga është fiks. Okej, Thonë, Kraku, s'ka mos- me ditje. mos Mirë, u unë po anko, them e kanë mos u inkorporuar anko, më ditjen Kraku, në sot- rrogë sepse rrogën e kanë ngrit. Sot ka dalë.